ka dhunuar Prinz Leka, e ka dhunuar Prinz Leka Gjergj Zarin, pra babain e Elia Zaris? Jo, pra nuk e ka dhunuar, është, po ta kishte dhunuar, do t'ishim në refantia, nuk kishte motiv për ta dhunuar, kupton? Sepse duke mos pasur konstitucion... Atë ne nuk e dim, avokat, se nuk ka një video në atë moment. Ajo e përmend gjithkohon, në fakt. Atë e më gjë dhe një, në qoftë se gjithmonë dhuna është pasoja e një konflikti, tani nuk ka pas një konflikt. Ka një njeri që ikën largohet nga banesa dhe vendos dikë që të jetojë në banesë, që të bëjë komforti. Po. Nuk e po që ikë se ikti domosdoshmë se po rriun, po ikën vetë. Ëh. Një njeri që përmbush detyrimet e veta, është i kujdesshëm, falë që kanë akord, bën marrëveshje, nuk ka një arsye, një motiv për pasur një vonë. Kupton? Ka vajtë normalisht për takuar vajzën, aty ka. Njëta gjë do të mendoj edhe për reagimin e Elia Zaris, që nuk ka një motiv. Pra, duhet të ketë një motiv të fortë që një nën apo një ish partnere, sepse dhe sikur do ta kesh më tepër ta kuptuar. Po. Atë ajo po them është kjo që nuk ka pas një motiv nga princi, dhe nuk ka pas asnjë motiv dhe nga Elia deri në atë moment. Në moment që ka vajtur takoj vajzën, ka pasur është përballur fillimisht me një sulm verbal nga vjeri vet me një gjuhë fyse, e cila më pas ka kaluar në një dhunë psikologjike dhe më pas në një dhunë fizike.